është kënaqësia jonë pra që sonte me ne nga Kristiansandi, qytet fantazi shumë i bukur, shumë rrallë ka borë, faktikisht edhe atje. Edhe është me neve profesori, është studiusi, pra njeriu që ka vepra edhe ka një bagazh shumë të madh, edhe në media, edhe në zbulim, në s'po di çfarë më thonë, është kënd star diçysh në shkrime kështu me radhë. Mas mirë të na tregon ai vetë sonte me ne është Abit Hoxha, mi mbrëma dhe mirë të dëgjohemi. Mirë mbrëma, kënaqësi e veçantë me ju bashku edhe pse kështu virtualisht, po Faleminderit mirë se na vjen sonte në emisionin ton përmes saj botës digjitale, ku kjo pandemia e bëri të vetën, po ja që edhe në realitet distanca nganjëherë është ajo që nuk mund të jemi me një vend të gjithë. Kështu që sonte do të bisedojmë rreth Abitit, kush është Abiti një herë, pastaj do të him tema të ndryshme këto rreth shkollimit tuaj edhe gjitha arritjeve deri më tani. Abit, para se të fillojmë, ne kemi një sakon masi sonte për herë parë në studion Radio Lindjes, ne gjithmonë e përshkruajmë musafirin pak, jo shumë, është më mirë musafiri me përshkruajt vetveten, se më mirë se ti që ngjë vetveten, besoj na që dim për ty. Kështu që na trego pak kush është Abiti. Tash vjen, si më thon, jo dha se hiq me fol punë shumë për vete, po shkurtimisht jam Abit Hoxha, kam lindur në Kosovë, në Skenderaj sak, edhe kam studiuar në Prishtinë, Universitetin e Prishtinës, shkenca politike, pastaj kam një master për gazetari. Kam marrë një master për politikat e mbrojtjes, quhet në anglisht defense studies. Kam bërë studime të doktorat në Universitetin Ludwig Maximilian në Munich, Gjermanisë. Në universitet mund me folë shumë të që ka pas fakultet gjuhës shqipe prej vitit 1969. Para se më hapë Universiteti i Prishtinës, i themeluar prej Martin Camaj, poeti tonë mirë, Martin Camaj. Edhe tani zvoni kam ardhur në Norvegji me punë në Universitetin e Harderit, në Kristiansand, në Kristiansand në një Kozamoti, prej 2005, njëna me profesorin Kenneth Anderson, me cilin bashkëpunojmë edhe punojmë shumë në Kosovë dhe Kosovë. Na shkurtimisht kjo me thonë biografi e shkurt. Po, interesant, kjo është shumë e shkurt, sa kena lexuar na, sa dim këtu, për ty për shembull, ti e tregove shumë shkurt mirë, po na më avon normal që e tregojmë pak më gjatë. Po, Abit, ti tha Kristiansandin e një mirë, pi ma heret, edhe tash po jeton aty. Qysh er puna që bën Kristiansand për shembull, se smeten me një ose në Londër? Faktikisht ne kam jetuar në Durham, në Universitetin e Durhamit, në krejt në Veridindje, të anglisë afër Skocisë. Nuk kam najtë në anglisë se hyn Kosovë, me shpresë që vazhdojmë me punën në Kosovë, po ashtu erdh, si më thonë, fati, mundësia, më thonë herë, kam vazhduar në Universitetin e LMU, që quhet në me një program shumë mirë në Unionin Evropian, i cili kam financuar një projekt, që ne kam gjithmonë interesuar, media dhe konfliktin, ku unë kam studiuar disa vende si studimeve mia, ndërto është Burundi, është Republika Demokratike e Kongos, është konflikti në Izrael dhe Palestinë, në Siri, si dhe konfliktet ose luftrat e Ballkanit që më tepër më interesuan për Kosovën dhe Maqedoninë. Projekti ka qenë shumë atraktiv me shku, për ata kam shku. Kam bërë mirë se kam dashur të lavdoj po arsyet se kam marrë në Norvegji dhe si kam punuar në Norvegji, Kristiansand është e thjeshtë se kemi një projekt të mirë me profesorin Andersen. Edhe kemi marrë si fondacion ashtu, si financim prej Unionit Evropian, kemi marrë 2 milionë euro gjys me kulumtu këtë punën e ballafaqimit të kaluar tonë edhe në Kosovë, edhe në tjera post konfliktit, ose si më thonë, cilat kanë pasur një kalume të problematike.
Këtu i përfshin vende si Spanja, Çipros, Greqia, Kosova, Bosnia, Irlanda, Makedonia, Gjermania e tjera. Abit ku na bën shpjegimin fillim, kjo do të thotë që ka kanë luajtur disa kohë që për shembull prej shkollimit tuaj universitar e pastaj në Londër doktoratura tani këtu në Mëni. Sa vite kanë shkuar gjithë kjo kohë, domethënë këtë diapanazin tonë që keni bën në diasporë, a keni mund të takoni edhe shqiptar të tjerë që kanë kanë zgjedhur në drejtim të tillë, sikur se jeni ju? Gjithsesi, unë si normal pa kohë që shkojmë në shkollë, kam thënë të thonë vetë që po shkojmë në shkollë. E kam pak natën e madhe se më kam pas vënë shkollë në politë serb, për pas ditë fillore, e ka pasur të shkoj në shkollë. E prinoj natën në normal. Me bo pak me personalizu faktorin. Kam takuar sigurisht me prej në karame që ti mjaft në rrugën toksor, prej Afrikës, në Japoni, në Amerikë, në Karaibe, gjitha vendet kam takuar shqiptar ka. Të përfshi edhe në Tokyo, të përfshi edhe në Porto Rico, për shembull, kam takuar studiojnë shqiptar që bojnë punë shumë mira dhe kemi fatin që kemi rini, kemi diasporë shumë mirë zatën. Mendoj se na shqiptar kualitetin e madh fatkeqësisht se kemi eksportuar. Po ai kvalitet mund të kthen në Kosovë. Gjithë mirat kemi rastin e luftës së fundit. Mas që mirë me këto çështje, e di që nështë matematika është për emisionin e juaj, po dhe më teksohet që Kosova është liru pjesërisht me thonë pjesë madhe prej diasporës, që nuk kemi problematikë se i kemi eksportuar njerëz, po du me mbrojt pozitën temë, që personalisht se kom dalë Kosovës, po me thonë që betejja për akademinë dhe njohuritë nuk është shumë në Kosovë, është jashtë. Abit po kthehem në Norvegji, në Kristiansand, e përmend profesorin Kenneth Andersson, do ta kemi edhe më atë në emision më vonë dikur se ai në Kosovë është shumë i njohur, mirë po në Norvegji për shqiptarë për shembull nuk e njohin ashtu edhe çaq shumë. Është një njeri shumë i veçantë që i lidh ato kartolinat e Kosovës për vendeve ndryshme, për shembull origjinale kështu me radhë. Po ju së fundi e keni bërë një projekt bashkë, edhe ka dalë një libër, unë e kompani për disa Twitter në disa vende, një libër shumë interesant ku është në anglisht ndoket sa e kumpa deri tash. Duket po flasim për projektin e fundit që ka dalë para disa. Po. Çka përmban kjo? Librin ka redaktuar persona, njëra është profesoresh në Universitetin e Leuven në Belgjik, tjetra është profesoresh në Universitetin e Ljubljanës. Domethënë është një Ana Milošević dhe Tamara Prosh që kanë punuar në libër, ku unë dhe Kenneth kemi kapitull që flasim për politikën e memorisë kolektive, pjesës kolektive që është gjinore në Kosovë. Në këtë kapitull na flasim shumë për këtë debatin rreth kontributit të luftës në Kosovë, si shihet kjo prej perspektivës njerëzve njerëzve thjesht me histori jo bashkëthjesht, me thonë. Na këtu kemi analizuar narracionin që vjen prej poshtë lart, do të thonë prej njerëzve thjesht, jo prej elitës politike, jo prej njerëzve vendimmarrës, jo prej njerëzve të luftës, po kemi analizuar prej njerëzve thjesht, si të kanë përgatitur luftën, si persona thjesht, si civilë, si popullatë thjesht. Edhe këtu kemi pa disa gjëra, një prej gjërave është se debati për luftën, për kontributet në luftë në Kosovë, për burra shumicën kanë përfunduar, ndërsa për gratë ka vazhduar dhe më tepër mas PSV ende ka një sfidë shumë të madhe të flitet për këtë punë, duke marrë parasysh se rreth 20 gra në Kosovë janë januara seksualisht gjatë luftës, edhe shumica e grave nuk janë ende
nuk shprehen në lidhje për këtë çështje sepse ajo sfida ka vazhduar pas luftës, struggle ajo çështje ka vazhduar pas luftës. Kjo është si më thonë shkurtimisht ka përmban kapitulli ynë këto. Po na tani punojmë edhe në çështje tjera, punojmë edhe në çështje se si historia vështruhet në Kosovë, si disa prej narracioneve janë shtyp pas luftës në Kosovë, për shembull, disa prej çështjeve janë harruar komplet në Kosovë, janë harruar harmimet e studentëve, janë harruar shtarët e vrarë gjatë viteve të veta. Në helmimet e nxënësve në shkollat mesme të viteve 90, janë harruar kontributi i grave që kanë dalë pak para se me fillu lufta në Kosovë nga një bum dorë, edhe kanë protestuar në mënyrë pasore, edhe komplet një narracion i lëvizjes pasore është personifikuar me një person që nuk është versioni i vërtetit, duke pas parasysh këto çështje në Kosovë kanë filluar super interesantshme politike. Këto kemi filluar me analizë pak më seriozisht, dhe që me në epicentër të debatit. Abitu ndoshta të pyes edhe rreth kësaj, tani derisa ju lidhëm informatave që i sjellni edhe ju dhe i shohim shumë shpesh në mediat tona gjë në vendlindje, ke punuar edhe me persona të zhdukur në Kosovë, sa e dim ne. Tani ishte edhe rasti tash kjo i mediave, sistemi, si është i ndërtuar, madje të ne edhe kush duhet ta merr përgjegjësinë për këtë zhvatje, për shembull të mos punimit apo sensibilizimit botëror të këtyre rasteve që në realitet kjo është edhe një humbje shumë për shtetin ton edhe për popullin ton në veçantë. Shiqo, unë nuk mund të komentoj për rast specifike tani që janë zhvullu të personave të zhdukur në Serbi. Fatkeqësisht në Serbi nuk ka një farë vullneti politik me folë për këtë çështje me ballafaqim kaluarës. Po të mos harrojmë se presioni më i madh në Serbi vjen prej fundit ndërkombëtar Karamanliçi. Më thonë është presion që vjen prej një personi. Me thonë është kushtimisht që është serbe, edhe mos harrojmë se Serbi ka një mirë me atë. Por do të thonë se në Serbi minimi trupa janë gjetur për bareza masive që janë vrarë dhe kanë shpi, kanë dërguar në Serbi. Edhe shpesh herë unë mund ta them direkt është se narracionet, mënyra si ndërtohet narrativa e luftës është se këta persona ose kanë shku ose ta persona veçuit pas kanë përfunduar në Serbi, kur narracioni do të jetë se këta persona janë vrarë, janë marrë dëmshëm, janë ngarkuar kamiona dhe janë dërguar në Serbi për shërimet e luftës. Domethënë kjo është e vërtetë. Përgjithësinë me do e mos të punë ka shteti i Serbisë. Unë nuk jam jurist, dhe nuk hyj në çështje juridike, po ka diçka që shteti i Serbisë është gjatë për mbrojtjen e qytetarëve edhe nën okupimin e Kosovës, në kushtetutën 1974, me kushtetutën e vitit 1998. Të Serbisë. Serbia është autoritet që ka pas një autoritet legal mbi Kosovën, ta thojmë ashtu, edhe Serbia mund të paditë. Diçka nuk bëhet ndër shqiptarët e Kosovës është besimi në gjykata e paditë që duhet të bëhen sipas mendimit tim të Serbisë për dëmtimin e vrasjes, për tortura, për gjithë punën që kanë ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Po dhe kohë fundit e janë lutem vetëm tash është një çështje. Kohë fundit po fillojmë në fol për një çështje tjetër rëndësishme që është se unë besoj thellësisht se një komision ndërkombëtar duhet të luftojë në Serbi për çështjen e shefjes së trupave, për çështjen e barezave masive të cilat janë nuk flet askush në Serbi. Domethënë
Këto janë çështje që një komision ndërkombëtar do ta hetojë Serbinë për këtë çështje. Ne kemi zbulimin e disa marrëdhënieve masive, disa vendeve ku kemi gjetur shqiptarë që është për shembull liçeni në Peruçac, ose marrëdhënia masive në Petrovoselo, ose diku afër Rashkës, ose në Bambataj. Në parlamentin e Serbisë, ku e ceku vendin e varreza masive në Batajnic, ku edhe kërkoj që aty ngritet një shtatore për të zhdukrit tanë shqiptarë atje që u rrëmbyen nga forcat që u dhishte kasapi i luftrave në ish Jugosllavi, Slobodan Milošević. Pse kjo në realitet nuk ka arrit edhe më herët që të kërkohet prej politikanëve tanë në Kosovë, po edhe në rajon. Po tani ja vjen nga një deputet që i takon opozitës atje, edhe poja thot troç qeveritarëve të Republikës së Serbisë. Unë kam një mendim pak më ndryshe sa i kësaj pune. Unë mendoj se duhet përfundoj procesi spari procesi identifikimit të personave. Të zbytit përfundoj një proces ligjor këtë çështje. Pastaj doset pllaka përfitimore. Ka disa gjëra që do të shkojnë sipas një rregulli, me thonë ashtu nëse mund të shprehem. Ai rregull është se duhet dim spari për çka po vendosim aty me pllaka përfitimore. Pllaka përfitimore nuk i bëhen. Unë mendoj se iniciativa e Shqipërisë është e mirë dhe sinqertë dhe është patriotike dhe gjitha ato të mira. Po problemi është se ende kemi përmbi 1000 persona që nuk janë të identifikuar. Ne problemi është se nëse vendosim aty një pllakë përfitimore në Batajnic dhe fundojmë përmbyllim procesin e si më thonë memorializimit të personave të zhdukur në Serbi. Unë këtu e kam një frikë të vogël, se me këtë proces në një farforme, nuk them se amnistojmë Serbinë, se ajo kam amnistohet krimet luftës, askush nuk amnistohet krimet luftës, po them se një farforme ja japim një pare Serbisë në dorë, në që na kemi bërë punë dhe kështu me të kalu të hapë Serbia nuk të kaloj këtë hapë, nuk do të leju Serbia me te i kalu këtë punë pa pas një proces gjyqësor për këta persona cilët i kanë marrë, i kanë vra, i kanë marrë me gjithë dhej që i kanë voros edhe i kanë dërguar në Serbi me mshep. Na këtë punë nuk do të me harru kur. Përveç se do të me harru kur, do të me pas një proces gjyqësor për këtë punë. Do të me pas diçka që quhet e vërteta e konfirmuar prej gjykatës. Domethënë, kjo është ideja që çka duhet bëhet aty. Po është mendimi imi, domethënë unë kam këtë mendim sipas rreth 5-16 vjet përfshirjen këto çështje, mendoj se është pak e hershme me fol për një memorializim të personave të zhdukur, se nuk i kemi të gjitha emrat ende. Ka familje në Kosovë të cilat nuk e dinë ku i kanë më dashurit e tyre, edhe kjo çështje është shumë sensitive. Nuk mund ta kalojmë vetëm me vendosin në një pllakë aty. Po kthehem tash te një temë tjetër. Unë e di që edhe 2 libra tjera që i kiti. Për shembull, ato a janë bën në Norvegji apo gjatë kohës që ke studiuti? Unë kam pas autor në 2 kapitull tjerë, në 2 libra tjerë. Njëra është një libër që është një libër gjithëpërfshirëse për mediat në konflikt. Edhe një tjetër është një kapitull ku flet për demografinë e gazetarëve në botë. Do thonë demografinë e gazetarëve të rreth 100 vendeve në botë. Do thonë punë që unë i bëj janë pak më ndërkombëtare dhe pak më globale. Po unë kam edhe një libër që kam botuar para një 10 vjetëve për raportimet e luftës në Kosovë. Ku përfshihet rasti i dhunës së Marsit edhe rasti i Raqakut, domethënë. Që këto janë pak shumë, po kam disa artikuj edhe për Kosovën si gazetarët, po flas artikuj akademik në revistë akademike. Mandena, po dëshirë ta pyes Sabitin ndërsa e ceken librin ku je edhe pjesë autorial i librit për bërjen e lajmeve, sidomos të konflikte vendeve në konflikt, ka të bëjë media në konflikt apo vendet që kanë qenë konflikt?
Jo, me vendet. Me vendet po. Vendet. Po kthehemi pra masi e përmendë mediat, po kthehemi nërë te mediat, abit se kjo neve shumë na intereson, sidomos që e kemi përcjell që kjo radio ekziston për vitit 87 dhe ne jemi këtu me tushin këto 22 vitet e fundit. Edhe kina përcjell mediat poshtë, domethënë para luftës, mas luftës, sidomos mas luftës që kemi për afër 2 milion shqiptar në Kosovë, kemi e strëmbushme është domethënë me media, portale, gazeta, sfodi ako të letrës mo nashta në zhduk ato kretë veçi diçka s'është në rregull, diçka s'di qysh po funksionon ajo. Kallzona pak më mirë ti qysh po funksionon tena kjo puna e medias për shembull, ose televizion, radio, portal, çka do të jetë. Unë kam një pak hipoteze, hajde të humorizojmë pak këtë punë, mos të vojmë se unë nëse më lejohet. Po normal, këtë me humor. Kam një pak hipoteze humoristike se si funksionon media në Kosovë. Ka disa vende që funksionojnë vetëm në saje të kaosit. Ka një farë, në postmodernizëm njihet një farë rregullin kaos. Domethënë, e ke pa Prishtina se e ka arkitekturën, e ka atë hotel Skënderbeg, që është prodhimi i arkitekturës austro-hungareze, që tash është United Colors of Benetton. E ka ndërtesën e kuvendit Kosovës, që është tipike komuniste, ajo brutalizmi beton. Edhe e ka ndërtesën e qeverisë, e cila është postmoderniste vetëm në xhama. Gjitha jenë brenda një 500 metrave katror. Me thonë ashtu, gjitha jenë brenda një 300 metra distancë. Edhe media në Kosovë është një farë potpurie e sistemit. Media në Kosovë ka mësu shumë për ndërkombëtarëve. Ne kemi një publikim së bashku me profesorin për gazetarë ka mësu zanatin e gazetarisë për ndërkombëtarëve në Kosovë në vitin 99. Edhe është vërtet që gazetarët në Kosovë kanë mësuar shumë këtë punë. Po fatkeqësia tjetër është se në Kosovë gazetarët mesatarisht kanë 6-8 vjet përvojë pune. Nuk po flasim na për gazetarët që janë 20 vjet në profesion. Po flasim mesatarisht, sepse mesatarisht gazetarët hyjnë në profesion edhe dalin mas 5-6 vjetëve. Në Kosovë. Kjo është një ana prej faktorëve që është interesant, që nuk e dia e keni mendu, po për shembull një diçka tjetër është se në Kosovë media është shumë vështirë si me thonë, e pambarun ekonomikisht. Nuk mund të gjeneroj pare, shumë thjesht. Domethënë një biznesore. Është përket është qëllimi alushjell të lidhem pak habitit, unë dësha të them në atë aspektin sikur se e shkruajmë edhe ne shumë herë, a janë media të kapna në Kosovë atëherë, desa ajo varësia ekonomike që të prodhon realitet edhe lek nga lajmi nuk mundet të arrihet, dhe kështu tani jemi aty ku jemi. Duhet të kapim për një padron edhe të bëjmë lajmet me na ditës 3 herë apo 4 herë lajme vetëm se për atë ndërmarrje apo për këtë politikan apo për këtë parti apo s'di se si ta formuloj më mirë edhe këtë shprehjen time tani rreth gazetarisë tonë atje që e kemi në Lip. Pa marr parasysh. Unë mendoj se media është më shumë e kapur për biznesin sesa për politikës. Nëse mendon ato kush e ka kapur biznesi e ka kapur median. Media e ka kapur në politikën, se gazetarët dojnë me u katapultu në politikë. Nuk kanë e kundërta, nuk njoh politikan që dojnë me u bë gazetar. Njoh shumë gazetarë që dojnë me u bë politikan. Politikani shfrytëzon gazetarin që ta bëjnë marketing në atë aspektin individual të arrijë një ngritje të vete. Se ne kemi edhe nga, për shembull, edhe nga vendet tona skandinave, e përdorin një shtëpi mediatike atë ta bën veten të madh duke i mohu punën e doni ndërmarrje këto apo shoqate, institucione kështu me radhë. Shiqa, unë flas me shumë gazetarë në Kosovë. Herën e fundit I kam intervistuar 212 gazetarë në Kosovë. Edhe njëna për problemeve kryesore nuk është cenzura. Këtirë është një gazetarë me pahej shiqa, mos të bë këtë punë këto. Po është cenzura. Vetë cenzura është problem më I madh, se gazetarët din ka donë shefi vetë, edhe ka donë financë publikani. E kjo vjen prej problemeve strukturore, mrenda për mrenda
redaksisë. Nuk janë të jashtit, nuk e thret kërkush. Nëse vetëm lejohet, lutem. Është shumë e rëndësishme kjo çfarë do të them tani. Kosova është shteti më i ri në region, në Ballkan. Kosova si më thonë, vendoset në pjedestalin më të lartë për lirinë e shprehjes në region. Na nuk jemi shumë të mirë, po jemi më të mirët në region sa i përket lirisë shprehjes në Kosovë. Me siguri, unë për veti kom qenë herë në vizitë në shtëpi televizion, edhe kom hyrë atje i posh gazetarët ishin një sallë kështu edhe të punu edhe unë i veta ata për shembull çajën këta ata thanë këta janë gazetarët edhe kur i veta thash sa janë jashtë sa janë brenda thash jashtë janë dy tha një me kamerë dhe një me mikrofon tha këta janë ta që i prodhojnë lajmet. Edhe mandena kur e veta për shembull për korrespondenta tha janë këta janë tha edhe korrespondenta tha edhe gazetar drejt për drejt këtu. Edhe që aty mande kuptova që se gjithë kishin Google-in qelën e para vetit ku i meshim normal informatat pe Google-it që ato zdisha për shembull krejt çish funksionoi kjo. Po ishin bukur kështu kishin bërë mirë dizajnin mrena e bukur kështu salla. Po, edhe ka një problem tjetër. Mendoj, nashta problemi ndër ai më kryesor është pronësia e medjave. Pronësia e medjave është problematike. E gazetarët nuk pajtohen shumë shpesh me këtë pronësi të medjave, dhe masnej dalin si disidenta. Unë e argumentoj, kam bile një shkrim në Kosovë, se gazetaria në Kosovë është me një linjë shumë të hollë mes disidencës dhe dekadencës. Ajo dëshira për me qenë disident në vendin tonë, masnej përkthehet në dekadencë kur nuk ka filtera brenda për brenda, nuk ka filtera të mirë të verifikimit, të objektivizmit, të balancimit lajmeve, të gjitha këtyre vlerave, si më thotë tradicionale perëndimore të gazetarisë. Drejt, do të thonë, një aspekt tjetër me pak këtë punë, mediave në Kosovë, gazetari mbulon politikën, mbulon gjykatat, court reporting, e njëjti gazetar raporton për ekonominë, për zgjedhjet, nashta në sport kanë herë. Po dhe i kanë done seksionet e veta dhe janë eksperta për secilin atë lamin e vete, për shembull ai qoftë i sportit. Një gazetar, në fakt është e kundërta, nuk janë të ndane. Në Kosovë profesionalizimi, sektorizimi i gazetarisë nuk ekziston pothuajse. Ka shumë pak gazetarë specializuar për siguri për shembull, ose për ekonomi, ka shumë pak del për ekonomisë në celebrities, në VIP-at. Po e interesant kjo me thosh për shembull kjo ndarja që në masë është shumë interesant që nuk mundon. Po mirë kjo duhet me siguri se zhvillohet më shumë edhe ka dalë mësojmë ka dalë për këtë sandeve. Më mërmeni. Po mirë, me thosh e pati një pyetje. Unë dosha ta pyes ta abitin interesat tani është humbe apet. Po na ndëgjon tani abit. Tash po. Ju si shkencëtar, medial, gazetar, domethënë i përsosur. Çka mendoni është ajo më pozitive që përdoret në spektrin gazetaresk, që duhet ta përdoren shqiptarët gjithandej, edhe çka është ajo negative që nuk i shkon për shtati popullatës tonë atje që ata ndëgjoni lajm për një gazetari. Hajde lejon që këtë skepticizmin tim që kam prej hulumtuesi shkencor ta qesë në rend të parë dhe thëmë se ato punë të këqia që nuk na duhen mas pari. Mas pari na duhet që me imbajt gazetarët pengë kontratave 6 muaj ose një vit. 85% e gazetarëve në Kosovë kanë kontratat 6 muaj deri një vit. Këta gazetarë nuk mund të marrin asnjë kredi në bank, as nuk mund të kenë kredit kart me ato kontrata. Dhe këta gazetarë rrjedhimisht nuk mund ta kryejnë punën e vet si duhet. Një disa tjetër që ka gazetar duhet është gazetar. Nuk ka nevojë për prapashtes gazetar paqësor, konstruktiv, mirë, hiç. Duhet jenë vetëm gazetar. Gazetari ideal duhet jetë i drejtë. Nuk ka nevojë me dash shtetin, kombin, këdo. Ka nevojë me dash të vërtetën. Se e vërteta është patriotizmi më i madh. E vërteta është dashuria më e madhe për vendin tonë.
Tashni do të kuptojmë se media nuk ka nevojë të jetë pjesë e shtetit ndërtimit si e tillë. Duke qenë opozit e skenës politike, është kontributi më i madh që mund të jepet shtet ndërtimit. Svedia ka kuptim kjo në kontekst, nuk do të them se do të jetë kundër shtetit edhe ta minoj shtetin e Kosovës, por do të jetë opozit edhe opozitës, opozitet gjithëve. Ata do të kritikojë sistemin, edhe do të mbaj përgjegjshëm gjithë skenën politike, por jo të jetë në shërbim tyre, jo të jetë në shërbim të kauzave politike. Në Kosovë na shohin gazetarë që organizojnë demonstrata, organizojnë protesta, marrin rolet të luftetarëve të demokracisë në farë forme, organizojnë peticione që në botën normale nuk ka kuptim kjo punë. Atëherë, a bit pse këto nuk i kanë pra përkrahjen institucionale, që në realitet mos ndërshkohen me kontrata pune, kur ne dim se kanë një rol kyç edhe në shtetbërje, edhe pse tham unë mund ta luajnë rolin edhe të patriotit, edhe ndoshta në aspektin tjetër të jo patriotit për shtetin, po pse nuk kanë mbrojtje institucionale edhe nuk ka ligj në Kosovë, ndoshta edhe ka ligj, po ja po e parashtrojmë këtë pyetje, që këta gazetarët për shembull ta kenë të shpërblir profesionin e tyre me një vendim në punë, jo kontratë pune. Për ata unë më herët e thash se çështja kryesore është pronësia e medjave. Pronësia e medjave është një farë formë, unë s'du ta përdor atë termin kapur, po pronësia e medjave prej bizneseve ka për qëllim me zhvillu armë në dorë të biznesmenëve, edhe biznes personave, si armë për luftimin ndaj oponentëve. Nuk e ka për qëllim të zhvilloj këtë sektor biznesor, me pas këtë sukses. Kjo është e para. E dyta është se në Kosovë ka ligje shumë të mira, ka pak njohuri dhe pak besim në këto ligje. Nuk të dim si funksionon sistemi në Kosovë, gjykatat janë me besueshmëri të vogël, edhe gjykatarëve nuk ju pritet shumë, nuk prioritizohen shumë. Prioritizohen deri diku kur ka kërcënime edhe këto çështje që kanë të bëjnë me sigurinë personale, po jo me realizimin e të drejtave të punës ekonomike financiare. Kjo do të thonë është çështja më sfiduese në këtë aspekt. A ligji funksionon? Kosova ka infrastrukturën bile më të mirën në region. Na nuk jemi të kënaqur me gjendjen në Kosovë, mos më keq kupto. Na do të aspirojmë të kemi vendin tonë me liri sa Norvegjia. Do të aspirojmë. Por të thonë se Kosova nuk ka gjukë të rejtjes media. Përbia ka gjukë të rejtjes për çdo ditë, me qindra raste. Na jemi më mirë në këtë aspekt. Në Kosovë funksionon edhe autoritetet rregulluese të mediave, funksionojnë edhe shoqatat, funksionojnë edhe asociacionet. Domethënë, gazetarët kanë një asociacion që me gjithë problemet që i ka, funksionon, kanë një këshill për media, i cili funksionon në aspektin etikor. Ka një kod etikës shumë të mirë, i cili është jo vetëm financum, po edhe i prej OSBE-s. Në Kosovë, çështje funksionojnë pothuajse mirë. Do të kem ambicje pak më të mëdha se të funksionojnë mirë, unë mendoj. Kjo është çështja. Interesant, kjo abit me të vërtet që është më mirë që pedagojmë me vëmendje, si për neve kjo është shumë domethënëse me ditë masi kemi edhe kolega atje, e kemi dëshirë për shembull me pa diçka pak më action, pak më asine, përgjithse ka shumë emisione për shembull televizive që përmbajnë diçka jo edukative, për shembull ka shumë muzika, ka shumë sende që nuk është çaq aktuale, ndoshta për publikun atje s'po di, ndoshta kanë qef që ato, po edhe ne kemi jetu atje, dim që është për shembull çka kërkohet, mirë po kohëve të fundit ka shumë sende për shembull që japin rëndësi njerëzve që kanë jetën pak më mirë se shumica tjera atje, edhe mandena edhe po prekën njerëz pastaj se po tregojnë njerëzve, disa këngëtarëve, disa që s'paguajnë as taksa, sen mi kitok, edhe për shembull më interesant ata mi tregu se me tregu për shembull një inxhinier ose një mjek ose një minator për shembull që e hin në 8 horizonte mrana për me nxjerr cink e plumë edukate kështu me radhë. E që ajo është për shembull ajo përmbajtja e vet programit
në këtë rast të televizionit për shembull nuk është aty ku duhet me kon. Një prej çështjeve çka do të kuptojmë është se media private ka për detyrë dhe me mbijetu ekonomikisht. Edhe mbijetimi ekonomik, si thashën e herët në Kosovë, është sfida numër 1 në Kosovë. Prandaj edhe kjo, si me thonë, anglisht i thonë celebritization of news. Me thonë, faqet roz, gjenerojnë klika që gjenerojnë të ardhra. Kështu që do të me i kuptu me një mast median dhe kur e bojnë ata, po do të me i mirë kuptu do me thonë kur bëhen çështjet edhe për agendën mediale, edhe për lajme tjera, po diçka të media në Kosovë nuk është shumë e mirë, ose as sa duhet e mirë, është të ndroj besnik lajmit, të qëndroj besnik pavarësisht lajmit, edhe të qëndroj besnik kësaj çështjes së verifikimit lajmit. Verifikimi lajmit është ABC-ja e gazetarisë. Verifikimi prej burimeve të pavarura, jo vetëm verifikimi, nëse unë them një lajm, gazetari thotë a është e vërtetë edhe po. Po verifikimi nga dikush tjetër se ky lajm është përbën lajm. Kështu do të shohim dhe rolin e mediave në shoqëri. Çfarë roli kanë mediat në shoqëri edhe rrjedhimisht edhe në Kosovë? Kanë rol edhe edukativ. E kemi pa rolin e çfarë roli ka luajtur media në kohë të pandemisë, edhe kemi pa që për shembull televizioni publik vizit kanë qef me çuj shtetnor i Kosovës. Nuk është kompliment me thash shtetnor, i Kosovës ka luajtur një rol të rëndësishëm në vazhdimsinë e shkollës. Televizioni ose media kanë role të ndryshme në shoqëri, po ka rolin kanjëherë edhe me argëtu. Ai popull don edhe me u argëtu pak, don po edhe një këngëtar, edhe di kanë me një shtëpi të mirë. Po mos me harruar atë rolin kryesor që ka media për sjelljen e informatave që publiku të merr vendime të drejta dhe të mirë informuara. Kjo është mendoj çështja që do kjo fronti që do të arrohim gjithmonë kur flasim për media. Ngaria do të sjell fakte që publiku të merr vendime në bazë të atyre fakteve, jo merr vendime për publikun. A bit të ceke më herët punën e etikës dhe përdorimit gjuhës të gazetarëve, ku kemi rast, ta kemi një gazetar që nuk për e ceke në emër, po e kemi nga Skandinavia, edhe në debatet ndryshme, aje përdor fjallor, nuk di ku i gjanë fjallë matë poshtra, edhe pastaj prapi huët asaj se është një ndër gazetarët më të mirë me profesion skandinav, e kështu me radhë, edhe a mendon që kjo shprehje, i jep ati një ta kap një respons apo jehon më të madhe, do shta dhe ashtu jemi ne shqiptarë që i kemi dëshirë, do shta ma shumë ata njerëz. Edhe dyta, prap në aspektin negativ, kemi politikan, kemi kryeministë të shteti, ku gazetarët i quan kazan. Si mendon kjo? Në çfarë mënyra ai bjen deri në këtë nivel që ti quan kazan për shembull gazetarët mirë shkollum, në varën prej pronarëve tyre, shtëpive mediatike, por ja që ata psojnë prap me një fyerje nga edhe klasa politike, edhe nga vetë për shembull pjesëmarrës të një paneli aty. Të në dy pyetje, rrjedhimisht do të me i nda pak. E para është se ata gazetarët që kanë interesa politike, edhe mund të artikulohen si dohet me argumenta. Ja bojnë sikurse Krushqevi që ja ka bën në Kombet Bashkume, dafin kpucën dhe rrehin tavolinën me kpucë, ose flasin diçka që është banale, edhe gjenerojnë këto klikat ose këtë kapitalin social që nuk ka rëndësi është i mira i keq, megjithatë është kapital social. Mund të jetë negativ, po ai përkthehet shumë mirë në votë. Nuk ka nevojë po na e dim për kanë po flasim, po ideja është se ajo është brenda një farë licence poetike, si me thonë. Hajde të çujmë një farë licencë poetike. Nuk jam tifoz i lirisë shprehjes. Edhe unë mendoj se nëse han pazari dhe nëse artikulohet ajo nëse përkthehet në kapital, po them kapital elektoral, në rregull. Ai pas ne përfaqësim i denjë i atyre që votojnë atë persona. Edhe na mund të thotë gjithçka, po Kosova ka përfaqësuesit e denjë
në kuvend. Ka përfaqësues denjë të popullatës Kosovës. George Orwell ka thënë se çdo popull e ka qeverinë që e meriton. Edhe na e kemi qeverinë që e meritojmë. E kjo e dytë është modeli i cili nuk është zbuluar prej kryeministrit Shqipërisë që i çon mediat Kazan, është model që është kopju fatkeqësisht prej liderëve tjerë. Për më përgjigj të pyetja është lidhur me kthy pak mrapa dhe me thonë çka do të thonë media. Media do të thonë ndërmjetësim mes qeverisë dhe audiencës ose popullatës, hajtë thojmë popullatës. Dhe ky ndërmjetësim për arsye shumë të mira, kur e kanë njerëzit këtë çështje, kur e kanë kodifikuar këtë çështje në mendjen e tyre para qindra vjetëve, kur vjen themelu mediat e para, e kanë menduar shumë mirë çysh me çujt. Media do të thonë ndërmjetësim mes këtyre njerëzve. Dhe kanë menduar se media do të më kalu megjithatë na për disa filtera, do të më filtru ky komunikim që vjen prej politikës te popullata, do të më verifiku. Edhe shumë njerëz i pengon ky verifikim i njerëzve të cilët hajde figurativisht të quajmë blejnë letër me tonelata dhe blejnë ngjyrë me barela, me qindra litra, simbolikisht me thosë printojnë gazeta. Po mas shumti, ky verifikim i lajmit ose i komunikimit tani ju pengon kur e kanë mundësinë me fol drejt për drejt me popullatën, kur i kanë qindra ose miliona followers në Twitter, edhe nuk dojnë që informata me u verifiku ose me u, në anglisht thuhet scrutinize, me u çmontu edhe me u bë transparent ajo informat, mas ne e quajnë media në Kazan. Normalisht e quajnë media në Kazan se media është Kazan ku bëhet një farë analize edhe mas ne bëhet edhe një farë sinteze e krejt kësaj farë pune, edhe dalin mesazhet që janë afërsisht më të vërteta. Nuk them se gjithmonë dalin të vërteta prej medias. Atë media nuk është molla më e ëmbël në shumë raste, fatkeqësisht. Po media në fakt, në media punojnë njerëz të cilët idealisht e kanë akun pasion, e nuk e kanë vetëm për pare. Secilin gazetar që unë njoh që është gazetar i mirë, e di që kish bë më shumë parë me marrë me shfercë ose me diçka tjetër, po vendos me u bë gazetar për shkak të një ideali, shkak të qëndrimit politik, për shkak të interesi për interesin e përgjithshëm. Edhe politikarëve me do e mos kjo punë ju pengon. Prandaj i quajnë Kazan, po është e peshme. Edhe është e re kjo. Media i pengon gjithmonë politikës. Për çfarë po thamë se duke mos qenë pjesë e shtetëndërtimit, ndihmosh ndërtimit si media, duke mos pjesë e sistemit, duke qenë opozitë e sistemit, duke bërë pyetje për çdo proces, çdo kontratë. Po jo kontrata veç me marrë fotografinë edhe me qitë media, po me marrë edhe me analizu kontratën, edhe me pa prozën dhe kons, me pa avantajet edhe disavantajet e kontratës, me pa sa i kushton se cili taksa paguës. Do të bëhen analiza. Shembulli më i mirë do të pa për shembull Panama Papers. Panama Papers që ju është besu Süddeutsche Zeitung, edhe bën analizë ku një vit e gjys derisa ka dalë me shkrime. Gazetarët do të kthehen gazetarit mirëfill, do të kthehen verifikimet e lajmeve, do të pejton pilla pak, do të më lë telefonat anash, se nuk bëhet gazetari vetëm me telefon. A vit edhe një herë të lidhen jo tani te Kazani, po te ai që i qun Kazan, a ja vlen për shembull që ai të ketë një media personale? Edhe të punon gazetari për një kryeminist apo për një politikan. Edhe kemi këtan pasi që jeni studius edhe i vendeve të linjës mesme, sepse për mu kjo është diçka diktatoreske dhe mendoj që në ato vendet e linjës mesme mund ndodh kjo. Po japse edhe ne tani ta kemi këtë mundësi. Është kontroversiale. Po nuk është ligjore, shiqa. Kjo nuk e ndalon gazetarët me i verifiku gjitha lajmet që ai jep.
Nuk i ndalon gazetarët me bë punën e tyre. Bile ju jap informata pakës më shumë, po cilët e Ramës në aspektin e mediave nuk i kritikuar vetëm për hulumtuesve shkencorin, kritikuar edhe për OSPE-s vet, për gjitha instancave të regulatorëve botëror dhe evropian. Ka raste të tjera kur politikajt kanë kanalet e veta, po kjo nuk i ndalon gazetarët me bë punën e vet. Unë argumentoj, ndoshta për shkak se unë studioj gazetarët, tani demelohen pak kur ti marrin materialet e gatshme, nuk dojnë me shumë i bë materialet vetmas. Ne po thonë, okay, hajde se marr çto hajde se marr çet tekst fiktina, vetë të modifikoj pak. Po thonë një herë, verifikimi i lajmit. Kjo është si kryesor. Abit na tregoj edhe çka ka dallim prej gazetarit dhe analistit, sepse kjo në realitet po na ban pak edhe neve po na krijon pak konfuzion apo uti kur del si gazetar me një kanal televiziv tjetër një Kosovë, sepse kemi kanale vetëm se me debate, sidomos në atë aspektin politik që ka çdo mbrëmje, domethënë që nuk din se cilin kanal të koncentrohesh, ta dëgjosh. Me një televizion paraqitet gazetarin, tjetër në televizion shkon bëhet analist. Çka është dallimi këto? Lejon pak me satirizu, hajde të bëjmë se nuk po duhet që krejt me qenë në qaç pesimist në krejt këtë çështje. Lejon pak me satirizu, po analisti është shumë omnipotent. Analisti din gjithçka, prej kozmetikës në planin raketor të Iranit, në çështjet e mbrojtjes të Ukrainës, deri te moda që veshin politikajt e Kosovës, te pandemia, te infektologjia, te gjitha. Kjo roli analistit. Roli gazetarit është i thjesht, është modest, është humble që thojnë, edhe roli gazetarit është me informu publikun, mi marr faktet, me i verifiku këto fakte, edhe me i vendos aty në media këto fakte, që unë si lexues, kur të lexoj me marr një vendim të informuar. Well-informed decisions, një vendim të mirë informuar. E analisti ka për detyrë me çmontu këto lajme edhe me i sile me i pstil, edhe me i paketu, edhe me i shit pak më ndryshe. Po kjo nuk është fenomen vetëm në Kosovë. Bon sinqert, kjo ekspertiza strategjike kohëve të fundit ka marrë të korzën shumë për shembull në Ukrainë. Në Ukrainë gazetarët edhe gazetarët krijojnë, kjo është fajt përgjys me gazetarët, se gazetarët i marrin të analista edhe i krijojnë masën si autoritet. Herën e parë për pandemi, herën e dytë për çështjet ushtarake, herën e tretë për transformimin e FSK-s në forcat e mbrojtjes të Kosovës, herën e katërt për çështjen e justicisë për veteranë, herën e pestë për dhunimin seksual në Kosovë. Ai krijon profilin e analistit edhe ekspertizës strategjike. Gazetarët kanë pak dembel, edhe thonë hajtë se ky flet gjithë, edhe si rutinë e thrasin të njëjtin person gjithmonë. Edhe kjo masnej e krijon atë omnipotencën e analistit. Vesh në Kosovë ka panel me 4 burra, zakonisht me burra, që interpretojnë një lajm. Interpretojnë çka prej një lajmi. Domethënë është çfarë që pa kuptim, sa e menon ti si audienca e Kosovës është për një me analfabete. Analizu si lajmeve janë ofendim për qytetarin e Kosovës. Fakt është. Fakt, analistat i kemi përplot, është në më kam bo shumë. Unë një paracit disa herë na për panelet, ashtë do të me fajsu pak edhe vetën, me që një paracit për të qështje, se njënën për i qështjeve që unë e kështë specializuar islami politik. Ka bo temën e masterit për islamin politik në Kosovë, edhe flasë për këtë qështje, edhe qështja e dytë është qështja e medjeve, që unë punoj për 15 vjetë të fundit. Unë më thashën gazetarë shumë shpesh me folë për shumë qështje të më falë, po unë nuk e di këtë punë, nuk e di. Nuk mund ta jap një mendim, kam mendim edhe për Neil Armstrong që ka shkuar në Han, po nuk është mendim i argumentuar edhe i sforcuar me dhëna empirike. Do të thonë një analist duhet të intervistoj dikan. Cili analist në panelin në Kosovë interviston dikan. Në jetën e vet nuk ka intervistuar kur kërkan, edhe flet për transformimin e FSK në ushtrit të Kosovës.
Po abit që na po mësojmë shumë sene edhe kjo bashkë për na pëlqen që e kikit profesion sepse ne jemi të unë për me pas për shembull një njerëz si ti me studiu vetë gazetarin edhe për shembull njerëz që punojnë me media. Pak kthehem te jeta e Abitit për shembull në Norvegji në Kristiansand. Tregona pak çfarë projekti është i ardhshëm i Abitit. Unë tu më lejoni të them pak se nashta tash edhe prej fillimit flas pak komunitetin shqiptar në Kristiansand. Ka një organizim fenomenal që unë nuk kam prit, unë kam ditë pak a shumë prej 5 vjetëve. Në Kristiansand ka një komunitet shqiptar shumë të mirë dhe shumë të organizuar. Unë do t'i përmend një 3-4 emra nëse më lejohet, është Antoni, është Feimi, është Bashkimi Gjonaj, është Auti, që janë persona të cilët punojnë andal çështjet e integrimit shqiptarëve të punëve të komunitetit shqiptar këtu. Edhe këta komuniteti këtu që ka pritë mu, ka shumë mirë, organizojnë edhe tryeza shkencore. Ta zonë para 5 vjetëve kemi pas një tryezë fenomenale ku kam qenë iftum këtu prej njëhët, flasë për radikalizmin islamik edhe për islamit politik. Flasë për shqiptarë, për kulturën shqiptare, me cilin rast edhe kemi shfaq një film që quhet Besa the Promise në universitet. Dhe kemi pas një panel të përbëm për një imamit, një priftit, unë si hulumtues shkencor, edhe disa personave të tjerë kemi folur për kulturën edhe çështjet e mikpritësisë shqiptare, traditës shqiptare, prej perspektivave të ndryshme. Domethënë, komuniteti në Kristiansand nuk është komuniteti thjesht që organizon një fest, sepse teknikisht e përbën zërimin edhe një këngëtar. Është një komunitet që e din rëndësinë e debatit publik, është një komunitet që e din rëndësinë e përfshirjes edhe pjesëmarrjes në procese, jo vetëm si më thonë përfitimit prej proceseve, përfshirjen e komunitetit në procese. Për këtë punë unë e një veten shumë mirë që jam pjesë e këtij komuniteti në Kristiansand. Çështja e dytë që ti më pyete, angazhime tjera. Unë përgatis një projekt tjetër për me i studiu rolin e mediave në demokraci, ose ma mirë me thonë në demokraci që po kthehet mbrapsht. Vendet sikur se Hungaria, Slovenia, pesave, Kroacia e Kosova janë në ramjen trendet të demokracisë, gjithashtu edhe Polonia, edhe jem të përgatit një projekt pak më të madh në pan-evropian, me thonë, që të studiojmë cilët roli mediave e rrugimi i besimit në institucione, cili rol media në këtë rast lun në, si me thonë, declining democracy, në demokracia mbrapa, parëforme. Gjithmonë kemi pas mendu, natë që kemi mirëmi me shkenca politike, me studimet, medias dhe demokracisë, kemi mendu që ka vetëm një zhvillim linear, me thonë ashtu, të progresit. Edhe deri më tani nuk kemi pas shumë vendet që kthehen kaos prej demokracisë. Nuk ka vendet që kthehen prej qenurit demokratik prej të dytë botënore, që binë në diktaturë, ose që binë në qatstikisht në lirinë e shprehjes ose lirinë e mediave, për shembull sikurse Hungaria. Edhe kjo është shumë brengose. Afrika e Jugut gjithashtu ka ra shumë në demokraci, po ka vende të cilat e kanë befastuar krejt botën me liri shprehjes sikurse Ghana. Edhe këtu do të me kriju disa indikator, me mendu cilat janë arsyet, na interesojnë të lumtojmë, cilat janë arsyet, se pa ditë gjenezën e problemeve për një mend mund dim si me shëruta në këtë demokraci. Çka tjetër se këtyre sfidave, se unë jam shumë interesuar të di edhe për historitë lokale, mas në kjo është çështje e dytë, që më thon side gig, është
unë që më fascinon shumë historia e pa shkruar deri tani me shqiptarëve. Kam studiuar një kohë gjatë luftën e dytë botnore, edhe narrativat e luftës së dytë botnore, bilesh një publikim me një profesoresh shumë me renome botnore, një Ana Dilelio, që ka për libra të historisë në Kosovë. Dhe më fascinon kjo historia e Shaban Polluzhës, për shembull. Edhe kam dëshirë që kur kam pak më tepër kohë që të bëj me këto punë të cilat du me i bë. Me shumë intervju dita njerëz edhe me për një ngjarje shumë interesante të kthimit të Shaban Polluzhës, kur ndodhi ajo fytja e Shaban Polluzhës që ka qenë partizan edhe me kthy pushkën ndaj partizanëve. Edhe kjo është një ngjarje shumë interesante. Do e kam pak më afër shpirtit e jo më afër punës. Domethënë, çështjet që jam më interesuar kështu si hobi më tepër, po duhet të lumtohet që nuk do të më hajgare me shkruaj një libër për një këtë çështje simas adem edhe me bën një libër, po do të bëhet libra kurt, pasha me thonë. Jo bëhet libër të me thonë diçka. Libra gazetar, analista kemi qatë shumë që tash momentalisht që kur nuk ka boll, mirë po gjithmonë kvalitetin në fund e tregonat vetën. Për para s'kemi pas internet, s'kemi pas shumë shkrimtar e njerëz për shembull që studius, po i kemi pas që të lindur, me thonë unë gjithmonë thom kush do të filloj me analizu këngët që ju nknun qitelia, edhe pse ju nknu për shembull ka 70 minuta, 80 minuta, ajo është një tregim, se nuk është shkrujt për shembull letër, mirë po është knu. E ato halo kërkush është qita analista, unë kisha shtim punë për shembull pak, mi thonë me një ngoni ato këngë edhe shkruni ato fjalë. Se është interesant, se ata s'kan mujt me shkrujt, po e kanë tregu. Hajde të befasoj pak edhe unë kështu si djalë që studioj edhe që e kom shëtit botën vesh, po thëmë se kënga e Osokukës është ma e pak se 35 minuta dhe të bite sefe se kënojnë mas mirti. E ajo është histori për shembull, ajo duhet me dalë në shkrim. Ajo është realisht ajo është vepra më e madhe epike e shqiptarëve që është shtruar për Gjert Fishës, edhe na e harrojmë tash herë që Lahuta e Marcisë në Kosovë, kjo është aspekteve historike dhe shkencore dhe merret si dush, për të mbajtur mend përmes këngëve rapsodike. Njerëzit e kanë mbajtur mend për shkak se s'kan guxoft me mbajt librën, se ka qenë një presion i tmerrshëm me ta gjetë Lahutën e Marcisë, e cila u kanë ndalueshme edhe në Shqipëni. Ke drejt për këtë aspekt, po jenë shumë punë për një... Ka me studiu kena boll, tash vesh koha na vjen. Abet për fund, tregona si pendin vetëm për shembull, soi përket mediave norvegjeze. Atë unë çaloj pak faktikisht. Unë po mundona me I përcjell mediat norvegjeze shumë, po mundona me I përcjell këto debatet rreth historisë, këtë serialin e fundit për atë princeshën e Fronit, Mette, me ndikimin e saj në Amerikë gjatë luftës së dytë botnore, për shkak se më intereson ky debati I revizionizmit historik. Po unë çaloj pak edhe me gjuhën norvegjeze, tash pandemia na ka pamundsu me mësu gjuhën realisht në klasë, se do të mësoj edhe norvegjishtën. Po mundem me porosit një kafe, një drejk, një diçka norvegjisht, po jo shumë. Po nuk ka shumë çka me thonë me një vend që gjitha matjet e vendosin në vendin e parë në botë për lirinë e shprehjes. Ju një gazetar, edhe e dini që juve nuk ju ndodh me ju thirr dikush me ju thonë bën ja kështu za ashtu. Edhe unë mendoj se kemi çka me eksportu prej Norvegjisë në vende të tjera, jo domosdoshmërisht vetëm në Kosovë, po dhe vende të tjera si praktik, se gazetaria është edhe studim, po është edhe zanat. Për me bë gazetari duhet me pas një farë shpirtit zanatit me bë. It's a craft, thonë në anglisht. Është I mirë. Si zanat, si praktik, ka lavdata shumë që mund të eksportohen në vende tjera shumë transishme për sigurinë, për demokracinë globale, për shoqërinë tonë planet.
Habet ne të falenderojmë shumë që ishe sonte me ne. Kjo nuk do të jetë hera e parë që je, se me siguri se do të kemi edhe emisione tjera me ty në bashkëbisedime ndryshme për shembull. Dhe ne të urojmë suksese në të ardhmen në gjitha projektet që i ki. Edhe jemi falënderues që je këtu në Norvegji, shumë mirë është edhe për neve. Edhe shumë mirë normal edhe për Kosovën, sepse sa më shumë ata bashkëpunojnë me Habitin, aq më që e tha dhe vet pak më herët për shembull, aq më shumë binden me vetveten edhe i besojnë vetvetes që mos me anu për shembull në anë tjetër. Habit, ne të urojmë suksese, të urojmë festat e fundvitit, të kalon sa më mirë, me siguri se do të dëgjohemi edhe herave tjera. Faleminderit shumë, lejoni ju falenderoj për punën që bëni mas shumti, nuk po duhet të tingëlloj si politikan, po do të tingëlloj si kulumtues pensor, më thonë se mas ju më japni mua si gazetar në princip, më japni informata gjithmonë, edhe nuk thoni që unë të intervistoj gazetarët, llogaritni mua kur do që unë mund të kontribuoj diçka të flas diçka e të provë për media, të shkruaj për çështje të tjera, mund të llogaritni mua kur do. Është një e veçantë me pas se ka një program në gjuhën shqipe, ka një diskutim të mirëfillt në gjuhën shqipe në Norvegji për diasporën tonë, që është boshti kulturor i vendit tonë. Shumë faleminderit.